Raiffeisen Bank, si një institucion financiar lider në Shqipëri, organizoi mbrëmjen e djeshme një event të veçantë në qytetin e Elbasanit për të shënuar partneritetin e fort në këtë rajon për të festuar 20 vjetorin e saj. Në event morën pjesë bordi drejtues i Raiffeisen Bank, si edhe përfaqësues të qeverisjes vendore, bizneseve dhe klientë të bankës. Në fjalën e tij hapse, drejtori i përgjithshëm i Raiffeisen Bank, zoti Christian Kanekaris, shprehu mirënjohjen për të gjithë të pranishmit, duke theksuar rëndësinë e mbështetjes së tyre gjatë dy dekadave të kaluara. Ai gjithashtu theksoi rolin e tij këto bizneseve në promovimin e rritjes ekonomike dhe angazhimin e vazhdueshëm të bankës për të mbështetur ato në rrugën e suksesit. Jam i lumtur dhe i nderuar të qëndroj para jush sot, ndërsa reflektojmë mbi udhëtimin e jashtëzakonshëm që na ka sjellë deri në këtë moment historik. Sonte ne do të flasim për biznes, por edhe të festojmë këtë vit 20 vjetorin tonë në vend. Festojmë sot partneritetin dhe marrëdhënien që kemi ndërtuar së bashku gjatë kohës. 20 vite më parë ne filluam rrugëtimin ton për të krijuar një bank që ripërcaktonte standardet e ekselencës në industrinë bankare. Prej asaj kohe peizazhi bankar ka ndryshuar dhe po evoluon shumë shpejt. Që nga hera e parë që ne kemi sjell ATM-t në Shqipëri, deri tek pagesat që tani kryen në çast përmes celularit, nëpërmjet Raiffeisen On. Çelësi i suksesit ton ndër vite është aftësia jonë për të përshtatur dhe për cilë vazhdimisht risi. Në qarkun Elbasanit ne sot u shërbejmë më shumë se 33.000 klientëve individ dhe mbi 2.000 bizneseve dhe korporatave. Dy koleget e mia, antare të bordit, Vilma dhe Elona ndodhen këtu në tavolinën e parë, që t'ju vinë asistent se cilit nga ju nëse keni nevojë të pyesni për një kredi. Jemi rritur së bashku, kemi përballuar sfida, kemi arritur suksese dhe sot jam i mbushur me mirënjohje për përpjekjen dhe përkushtimin e treguar gjatë këtyre viteve. Gjithashtu kemi dy kolegë tanët nga Raiffeisen Bank International që ndodhen atje dhe janë bashkuar eventit të sotëm. Krahas të bërit biznes, Raiffeisen Bank luan dhe një rol shumë aktiv në mbështetjen e komunitetit. Ne kemi bashkëpunuar me autoritetet lokale për projekte sociale dhe projekte të tjera në arsim, shëndetësi, art kultur si pjesë e përgjegjësisë sociale të korporatës. Më tej jam i kënaqur të bisedoj me ju gjatë mbrëmjes së bashku me dy kolegët e mia që përmenda pak më parë. Gjithashtu përfaqësuesit tan të shitjeve dhe drejtorët e DEG-ve janë këtu për t'ju ofruar mbështetje në çdo kohë. Vlerësime për Raiffeisen Bank pati edhe kryebashkiaku i Elbasanit, zoti Gledjan Latja, i cili ishte i pranishëm në këtë event. Elbasani, qyteti Elbasanit ka pas një lidhje të gjatë me Raiffeisen dhe ka pasur dhe vetë shifrat të tregojnë fakt që kanë pasur një besim të shtuar ndaj bankës. Kjo edhe për shkak të stafit kualifikuar, por edhe të pjesës së përgjegjësisë sociale që Raiffeisen ka pasur në vazhdimsi. Dhe që ne, edhe unë si kryetar bashkie, uroj shumë ta kemi edhe në të ardhmen përgjegjësinë tuaj sociale për të mirën e qytetarëve. Raiffeisen është një nga bankat më të mira që ne kemi, ku qytetarët kanë gjetur veten, bizneset komunikojnë mirë dhe patjetër që sjell inovacion dhe risi në tregun bankar, dhe patjetër kjo është e vlerësuar nga ne. Unë doja t'ju falenderoj edhe një herë shumë, nuk dua të zgjatem. Shumë faleminderit Kristian që erdhët në Elbasan, jeni mirëpritur bashkë me gjithë stafin tuaj edhe për ditën e verës, por edhe vazhdimsi për aktivitetet e tjera. Uroj shumë që gjithë secili këtu të gjejë jo vetëm partnerin e vet të bankës apo edhe të biznesit, sepse ku më shohë që kemi shumë biznese të Elbasanit, biznese të mira, të cilat bashkëpunojnë me njëri tjetrin, por që i kemi sot nga gjithë qarku, dhe pse jo të vendosim dobra bashkëpunimin ndërmjet tyre. Bashkëpunimi i ngushtë dhe i qëndrueshëm me klientët dhe bizneset ka qenë thelbësor në strategjinë e bankës.